Mirë se erdhe prap me shqiptarin zvicranër. Jo, a fost pa kot. Shqiptar, ma zvicranë nuk jam, në fakt. Më të zamë sikur, se kam linë këtu. Mirë se erdhe në lojen Scorn, dhe të vazhdojmë pe aty ku e lam. Ndje, brama, ndje brama. Yes. Dhe... Shuvi ma është diqka, se diqka, me ndoj që është diqka, dhe kësa rale pak më mirë me settingun, sepse nuk e kishe perfekt. As streamin, as një gjezimin. Por tash do të funksionoj sot gjatë ditës godita. Rebova ta godis. Jo, këtu frish, këtu s'kemi shkur. Mirë po s'kemi edhe nga e të shkojmë. Okej. Jam edhe pak i ladur. Ua, është 22:13. I ladur sepse ishe në gym. Për herë të parë, mas një kuat të gjatë. Që po me dhe se kuptoj këtu? Se di, këtu kemi qënë? Ndo shta kemi qënë? Lo, po këtu kemi qënë, e qëfar? Po e më në gjenit, duke gabim është diqka. Hë? Dala. I që se kuptoj se nga i kemi mbetur. Kam haruar. Këtu ishim. Për të fundit. E hapëm këtë derën. Dolëm këtu. Dalë, kjo. Kjo. No. What? What the fuck kërja bëjnë dhe? Come on, e qarë... Ah, dalu. Këtë dorën e murëm dhe thot që të ashti dikun dhe kemi mundë që të rrimë. Mendoj shëp ha. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes, yes. Mi po ku? Ku shpjete rrit? Nga e duhet të shkujem në. Ta prëvoj ma të dorën. Se që këtë se mba? I zbaj me ma. Më harur komplecisht, po. E prëvoj? Do shkujem nga e të mundemi. A mundet këte? A po këte, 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 këte. Dyqysh. Dyqysh këtu. Gjim gjë këte? Jo. Nada. As këtu zë bëjmë në të kishim dhe qka po. Nada. Nope, nada njente. A, oke. Okay. Temi prap këtu. Ishim dikun ndoshta dhe një rrugën e këte. Pyete është ku. Mendoj të shkojmë një djathas, se jo, aha, wa. Wait. Arrova, stila ishte rruga. Gjanse... Jo, kja dhe dit. Yes. Try this out. Hed more. Hed, hed. Dalo, do shok tu. Yes. Yes! Ha? Yes, këtëse kemi përvurë. Pajdo në tejtë që mjë është, kësë të pagjë. Putja. Aaaa! Okej. Du t'i djegim këtë trupat këtu, a shifni këtu? Wow! E, shoku, në mist. Kjo është ajo pjesë që së në kalonim dheri tashë. Kjo tashë dhe të hapi vendin për nga. I djega të... Rupat. Simple as that.
Oh yes. Thank you very much, my bro. E tash ne mundet kontrollojmë edhe diçka tjetër kështu sa për chef, por nuk do e bojmë se nuk sa këtu shpet. Shpet e shpet. Ah, këta kemi pas, se kemi bërë. Së kemi që shbërë këta. Ok. Rap, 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 tash. Më ti ku i dojëm trupa, ha? Ma i tas. Yes. Give me. Give me, give me. Me acide i dojëm, ha? Ha? Ha, shëmi. Kur na dalë edhe një enemy këtu nes, pa s'poshovim asë një loj lugati që apo dhe një bishë, dhe një sen që dhe një monster. Ok, ok. Gjithë gjithë gjithë, da? Jo. Jo. Ah. Let's go, come on. E blokoj. E tash i duhet guessing. Tu, ok. A, ati push bori. Bas kësaj. No. No. Tava. Yes! We are very good. Yes, we are very good. Okay, tash. Whatever. And they are them, huh? Eh, but she's not doing that, she caught. That's the bomb, does she? A bomb. I don't get it. Nuk po e kuptoj. Kupton ju? Kuptoj. Kthehemi prap. Në këtë rrugën e ishtrave, e kocave. Unash... Zgjedhun nga e mund të përdorim tash i këtë... Ah! Nuk e kusun hynin. Do shta tashim une hapim atë një derë. Ja nisëm këtë streamin, këtë partin këtë. Men. Ja, gabim e mi. This is the wrong one. Një bjeshe për firma këtë shu. Të luen trot. Tu? Jo, kjo do t'ishtë. Qaj si e kam? E, ardit! O ku je mëre? O ku shi? Më pe online edhe thet, aj ta shove mje këtë kusho një search bank e kusha këtë. E kusha është nga truer me këtë lojen se nuk e kuptoj hiq fare shumë. E komplikuar, ose jo e komplikuar, po... Që diqme. Po e shëveq, e shë armët gjithë... Gjithë mishë, gjithë eshtra, gjithë... Së disë të shpegoj. Ashtë i ne duhet dalim deri, të ajo... A, kje, kja është kja deri. Deprevojmë! Ashtë i a është për aty nuk e di, por... Deprevojmë dhe shëhim atë... Nuk hapet. Po në gotësën, në gotësën, mes. Oke, së kam i ditë ashtë, të gjithim këtu një, përmi prapë për këtu. Lere iqë, se këptoj fare iqë. Edhe s'ka asë një të vrasi kështu, si të tonë të vrasi, pak si palidhe kë ndoshatë në gjëbë. S'na ka dalë asë një monster, një bishë, një lugatë, një diqka. Me, iqë, ja, këtë,
Vërtik tu boju u dhe kësa ja, shkot farës. Zdi që farë duhet edhe të boj. Ngecën këshu më ndenjë venjë, këshu më ndenjë qoshë edhe bete shkot. Ja, këse përdojrë mo. Dhe këtu e ardhëm. Te, ishim këtu jo këtu kësishe. Ishim këtu. As. Nuk di, hiq farë se qarë boj me se nga i. Ska gjë. I peja të pjesa tjera. Nuk ishe inqezur hiq mirë pusat. Ishe umba ata settingu dhe thot këta dhona të kësaj programit. Edhe ja futon, një që zdo vetëm, pum. Kure shof pasaj në basi që ashu. Ash, ash, shajze. Si pas kam pastar. Mi për tash i godita. Mendoj që mirësh, se dy tjesht si të duke streami, pak në streami, se incizimi mirësh, e dija të 100%, po streami në la nuk jam 100% sigur të ashtë mirë, po mendoj që mirë. Dollëm këtu, hec këte, bo kështë, se di qarë të bojë. Me të vërtet, jo veç e të dyqë që të dyqë me dhe se si që thash që parë që dhe me nuk është e komplikur, po edhe hash. E të thomin e, a futja një këti. Nuk bon asgjë. Kjo arma. Bombë është. Interesant është. Kjo arma. Qartë të guptë, qartë të kujtojt. Kër është e kështë, cak, kër dejlen kjo kështë. Për para. A të kujtojt diçka. Doni loj... Sandy. Ja, i. Okej, okay, e, da, këtu t'ja fuksi me këta. Hë? Ja. Omër? Ja. Nuk bon... Azi, këtu mund bojmë diçka, po së bon. Edo që duhet edhe aty ta djegi me asit diçka. Ushe, merë, vish. Unë është që ta shion ngeca këtu edhe zdi. Nuk din nga i të luë me të vlevisë. Falë jeni, profive, tamam, qa është fix, ose dhe alieni për në gojë kër i delen, kër e hapë gojën rap, qa e qetën atë të voglen. E zëri si të nxoj atërë? Po, që ka fshonë fix, zëri mësjem shumë i lartë rune mësjem, me zërën diqka. Qa la nuk e kam gjithë atë perfekcionizmin. E të ashtë dhe të dhe unë zdi nga i qëkaj. Ej? Ej? Ej nuk i për. Kam i prap një këtu në e dalë. S'kam ide të ashtë në fakt se malun e me idea funksionon. Me idea funksionon kërë. Kretë mirë është super, gëzohen. Me idea funksionon kërë loj. Ashtë këtu ishim, dalë. Jo, këtu si ishim. Mendoj kam i qonë, po. E probleme e njërë se zdi... Terma, te poshë, zbrit, hyp. Edhe stilin e kam borë si të alienit, të filmet që i bëjnë. Aliena, kret stilin e njërë... E? Ja, po këtu ishën. Po këtu vetë mundem të prevojt, ashtë edhe këtu te atë asit për si kolti, si tamë. Po t'ja mërë? Po në malë, a bëjmë gjithë me asit. Hop, camës. Mire bore. Ka fuzim edhe këtu. Sa kesh dilën e sheva. U sigur. Apo? A e posht. A e shefa të poshta. Oke, okay, kjo ishte. Kjo ishte, ka që ishte këtu. Këtu zdi mot. Ti pra dhe shumë herët dhe ba. Më... I don't know. Nof. E mi prap? Njësoj, e? A, si të filmi, bë. Kam pak me kohën pak në minus, di që ka dalu edhe njërë të shi. Ush mjerë vesh, të shi nga ishin të Diegur, nga ishin
E bom lëmshëm me këta jeshilin. Se ashtu bëjmë pak mund ta më gjanë se këtu ishin ato të djegurit. E di që më dojmë këtu gjenëve. Këm të aje pjesa ku zbresin ato si top që ato si, si veza po. Qa janë. Një zotë e di. Këtu ishte? E, po po do të zbresim, ha? Nga liftin ku e kemi. E mos kishte diçka. Kjo edhe nuk gjithet gopi samë, se kam blokurur lojën komplet. Si, po shte ke parse duke ta. Nga ka kapur aja si loj inzektja qar ishte. Eee, o kushi, po ti si ma ke alin nëre. Plodhesh, plodhesh, mërzitesh. Apo me qef. Të ne vesh të këshqia ti pyesim shderi. Lodhesh, a lodhesh, a mërzitesh. Nuk pyesim, a je me qef. Oke, okay, tash mendojnë do shta... Mund ta kemi gjithë tash i korektin që të mbaj. Që mës më hiki. Që kjo derë më hikën e me, me njërë. Do të thot do të me, sikur me dy veta ta bosh po. Po shë kësa e rallën banë. Ah, yes! A e pa e. Yes, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Da dashi do të vendosim cince. Këto mu në qesim. Këto. E, ajo se dhja e mëse dhe prishësh. Jo betë gjitha ka nga një. Holy shit, okej. Okay. A veç kjo përdoret? Ah. Që së përdoret? Këta së përdoret? Ah, okej, okay, okej. Okay. Okej, okay, okej. Okay. Okej. Okay. Kjes bun azhe, dhe thot, dhe të ta përdojë mjetë ka? Hej, dalu. Ah, shife. Oh. Edhe ku e diune qartë luet ashe? Ej! No, ka bimër. E bom copa të ashtë. Pasaj ishte... Jo? Oh! Yeah, gjithë me shpejt këta. Uf, qarë dore të ashtë. Në dalë dhe një lugat ashtë të në haj. Ose të prevojit të paktën të nahaj. Zori sikur? Ndryshoj. Qarë, ja shef, ka njeri këtë brenda, po këshu. Si neve. Alo? Tja fukës kokës ashtë. Tu? Tu ke? A me dhe këtës... Aha, së në hapim, shë në gjdo qosh ke një. Së një përdorim, që veç këtë mune përdorim. Këtë njërin. Okej, okay, në regull? Ej, qapora, jo, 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 jo. Ok, mirë, da pak është. Hello. Oh. Që është kja? Kjo është si, si ki, si, si kur ato rumbullat kur s'un kalonim. Ok. Alright. Ky? Alo, Zhoku? Ma bun diçka kjo apo jo? Ha, jam sigurt. Oh! Oh, shifë mund e ndrysh armën. E, ku e di unë qapur atë rritë. Sigore? As di. Ky mbeti. Kolega. Ndimoj ti unë? A, oh, ndore pasër të. He? A, oh, jo, gjoja e mba. Fak sikur me të vilat, kërë i shef, a? Bimi dhe rash pak e i fështë.
E këta i mbyllire. E po, unë s'di ky e hangri diqka, ky... A fuksim i kështu? Yes, buka gja, bara. Regull, pashdojmë. Ta jo di... Dira atje, ja, kësht. Ishte edhe një kështu të rumbull? Ha? Ok, ok. Po të jim këtu të ashtë dhe nga mbyllet dera këte prapë. Do thot që ne po të duhemi edhe një të aprovojmë kështu, që me di sigur në një vend ishte edhe një si kjo. Do të aprovojmë tash. Të shkojmë, më shkojmë, të shkojmë, më shkojmë. Sigur. Lifti së shkëtu. A më aprovojmë, të aprovojmë, të aprovojmë. Kemi ko? Jo, e jo, kësë është. Dhe ku e kishe. Poshtë. Kishim nga të vazhdojnë. Asë kjo nuk nga qëtë diqysh dikon të rrëqë. Po, në shapo, a të përvojmë jenë. O, vindi. Copa, be, copa e kanë. Vrde. A të dinim nga e është aje tjetër, pës që një bishë e për fije më në të luem mendja ka njërë si labirint. He, ma kusha. Pun, pun, e di, edhe unë një ashoja sot edhe një këto dy ditë fundi, këshu pak, baje mi. Si loj, slowdowni. E, dhe këtu kishim mund si dalu. E po, mëse këtë këtë është i me këto. Jo. Kujtë me heqen këto? Edhe si ta marrë këtë tjetër më të shi? Në mistë. Jo, se mori gjenja. Fuck. Zdi qartë i bësë së është... Stregon asgjë, nuk ka numër, në diqka germë asgjë, gjithë ja këshu shumë me këshu e kam borë me... Sjam se këtë, zdi, këllë të shë aja këtë, po që përvojmë e këshu. Kjo asgjë kja, kjo ndo shta dhe njërë ma vëndu të këtemi. Duket se kjo ishte që me nduon këshu, ha? Më te për zbaj mint. Dhe qara, kam bathi masa rrugës në ku ishim. Që u qela e dera. A dhe nuk pjesim më shumë, a beja. Ka e një lusht, o jo, këtu si ishte dalda që ufë më nga të ruan. Këtu? Poshtë. Pasaj këtu, pasaj liftin, he? O, copa fare, be, salatë, be. Vendi nuk kuptohet hiq ose shumë dhe me dzo as brit pasht. Tu të është dalo, tu ishim këto? Oh. Let's go, directly inside. No. Muzika, ndryshoj pak. Aha, këta. Ndament. Më përshim? Nothing happens. Oh, hello. Oh, thash se njëri, si njëri duke është. Okej.
very strange. Very strange. Oh, ok. Tu te qojnë një përpar së të hapim këshu më shpet. Më slëm dhe që ka prapa, nix, nada. Putja. Po, oh, prëvoj. Po, oh, hë? Të nuk e shti ka hiqa ty, asë gjës. Tu... Ok, ok. A, mere lift. Kjer nga bon diçka da zhe. Ok. Ok, që ishte kjo? Që nga bori? Oh, jet nga mori. Kjo da zhe bëhet agresiv diqysh, eh? Kolega! Lega! Kja, që është kja? Oh. Oh. Bon, je vais. Ça t'est ce combo. Ai, ai, mori tash. Dora tjetër gjene. What? What? Okay. No. Se qarë bori nuk e di. Se... Ja futi spicën diqysh. Një zot e di. Ta më në hapi. Ah, ka edhe kjo koda e pe. Tre kanqi. Ah, ja, ja. Au. Kemi një gjokëzo? Aske... Vazhdojmë? Këto? Qa kjo... Pak më tjetër së zezat e tjera, ha? Po une... Fantazoj! Si dhe qoftë, dhe të ndalim këtë pjesë dhe vazhdojmë njëherë. Për ata që janë në YouTube, faleminderit që më ndoqët deri këtu dhe vazhdojmë njëherë. Mendoj që dhe të keni të nesmen ditë si dhe qoftë varet si e bëjmë uploadin, por hecni prapë, shifni prapë, se kjo është një lojë shumë e çuditshme. Shifim pas pak.